Të dashur familjar, të pasardhës, të herojve të poshtrimës, banorë të poshtrimës, i nderuar zoti kryetari i bashkisë, të nderuar deputet, të nderuar të përndjekur politik, është një nder i madh për mua t'u përshëndes ju sot përzemërsisht, të përulem me nderimin më të thellë, mirënjohjen më të pakufishme para luftarëve të lirisë, të poshtrimës dhe Shkodrës, të cilët 76 vjet më parë vendosen ti përgjigjen me rezistencë të armatosur, me kryemritje, një pushtimi barbar që do instaloj në Shqipëri me 28 nëndor të vitit 1924. Ky pushtim për Shqiptarët ishte i dyfisht në ato vite. Ishte pushtimi vendosjes diktaturës komuniste të Enverhordës. Dhe unë u rikujtoj ju këtu, u rikujtoj shqiptarve, se vrasësi serial që komandoj hordhit partizane që vërshuar në Shkodrë dhe në Veri, Mehmet Shehu, do t'i shkruan të Enver Hoxhës si pas dokumentave originale nga Shkodra se në kuptimin ushtarak Shkodrën e vendosëm ndën pushtim. E vërteta është, a i thot këtu një të vërtet të pamohueshme, por të tilë pushtim e konsideruan qytetarët e Shkodrës, banorët e poshtrimës, malësisë madhe, Dukagjinit dhe të Veriut në tërësi. Por krahas këtij pushtimi, Shkodra, Shqipëria ishin në një pushtim të dytë. Adze Plumi përshkruan në librin e tij 28 nëndorin me ndrimin e simboleve. U hoqë, thot, flamuri kombëtar aty ku ishte dhe u vendos flamuri Jugoslav. E vërteta është se në Shkodër, historia tregon se u vendosen zyrat e Oznës, e shërbimit famkeq sekret Jugoslav, i cili grabiste dhe zhdukte nacionalistët e Shkodrës dhe të Veriut, të i bindur se ata nuk do të pranonin pushtimin serb barbar të Shqipërisë. Në këtë kontekst, kryengritja e poshtrimës, si kryengritja e parë antikomuniste në Shqipëri dhe në Europë, ishte një kryengritje për liri, ishte një kryengritje për flamur kombëtar, ishte një kryengritje e adetarve, patriotve, të cilët donin një Shqipëri të lirë nga diktatura komuniste dhe padronët e tyre Jugoslavë. Kanë kaluar 76 vite. Sot ne nderojmë veprën heroike të burrave dhe grave të poshtrimës 76 vite më parë. Shumë prej cilve, mbi 60 sa prej tyre, u ekzekutuan me gjyqje dhe pa gjyqje për fajin e vetëm se po luftonin për liri. Fshatrat e tëra u dogjen, mbi 1000 sa banor
u internuan në kampet më të egra, më të zezat regjimit. Por sot përsëri, pas 76 vitesh, Shqipëria është në një rrezik të madh. Është një rrezik të madh sepse ajo përjeton vendosjen e monizmit e pushtetit të një partie të përqendruar në duart e një cubi që s'ka moral, që s'ka nder, që s'ka asgjë, vjen plaçki qytetar shqiptar çdo ditë. Dhe ky është Edi Rama. Ky është Edi Rama. Përdor çdo fatkeqësi ndaj tyre për t'i shtypur, për t'i shfrytëzuar, për t'i vjedhur më shumë. Çfarë bëri me Covidin? Nxori tanket. Nga ana tjetër, vilte natë dhe ditë. Taksa ndaj dhe vdekshmëria e shqiptarëve shkojnë në qiell. Çfarë po bën me këtë krizë? Të njëjtën gjë. Me rritjen e çmimeve fiton qindra milion. Qytetarët i mashtron me therrime. Sot përsëri postripa është në rrezik. Sot përsëri Shqipëria është në rrezik. Ndaj dhe ne, duke u përulur me nderimin më të madh para qendresës, heroizmit, Tosman dhe Shaban Haxhis dhe vjetra e vjetra qindra burrave të tjerë të postripës, jup kastratit dhe qindra qytetarëve shkodran, luftarëve të lirisë Malsinë e Madhe, Kelmen dhe Dukagjin, letë zotomi pak këti monumenti, se idealet e tyre të lirisë do t'i mbrojmë dhe se Shqiprinë do t'a shpëtojmë nga ky regjim armiqësor i egër, hajdut, që po shkatron çdo ditë qenjen shqiptare. Edhe njëherë ju përshpres përzemërsisht dhe ju ftoj të vazhdojmë qendresën tonë gjerë në përmbysjen përfundimtare të një armiku tegër, të votës, të qenjes, të pasurive tona që quhet Edi Rama. Faleminderit shumë.